Sportet ekstreme u zhvendosën në Kinë, më konkretisht në qytetin Pjang të provincës Henan, me kompeticionin që tërhoqi mbi 1000 garues nga i gjithë vendi. Festivali një javor konsiston në 9 evente të mëdha. Në garën e surfit, atletët duhet të kapin val 2-3 metra të larta në këtë pishinë artificiale, e cila është më e madhja e këtij lloji në Kinë. Këtu mund të kontrollojmë shpejtësinë dhe lartësinë e valve, sipas nevojës së atletëve dhe trajnerëve, kështu që atletët mund të nxjerrin më të mirën e tyre. Kompeticioni me biçikleta është shumë i ashpër. Garuesit duhet të bëjnë stile të veçanta në ajër, përfshirë rrotullime 360 gradë. Nëse lartësia nuk është e mjaftueshme, atletët nuk do të mund të qëndrojnë për shumë kohë në ajër. Eventet interesante dhe performancat mbreslënëse të garuesve tërhoqën një audiencë mjaft të madhe. Zakonisht ne i shikojmë këto sporte në televizion, por tani mund t'i ndjekim nga afër. Është një eksperiencë shumë e veçantë. Kompeticioni është organizuar nga Shoqata Kineze e Sporteve Ekstreme dhe synon të zbuloj talente për lojrat olimpike verore që mbahen në Tokyo të Japonisë në 2020.